Pasojat e tërmetit 26 në Dorit duket se janë të mëdha, aq sa dhe problemet e banorve. Pallati që shohim pas shpinës time ka dëmtime të rënda në kolona, 8 kolona. Struktura e tij është e dëmtuar, po kështu sipas banorve ka edhe dëmtime në trarët e tij, ndërkohë që shkallët kanë dalë krejtësisht jashtë përdorimit. Fal insistimit të vetë banorve, vetëm mbrëmjen e ditës së djeshme kanë mbritur një raport zyrtar, sipas të cilit pallati është i pabanueshëm. Banorët tashmë kanë vetëm një kërkesë, çfarë do të bëhet me këtë pallat, i cili rezulton të jetë i rrezikshëm, jo vetëm për banorët, të cilët tashmë janë larguar prej ditës, por edhe për çdo kalimtar që kalon këtu. Do të pyes, do flasësh ti. Sa po doli mërëm akt ekspertiza e palatit, e cila shprehet që ky palat është i pabanushëm dhe është i dëmtuar shumë në strukturë. Do të thonë, po të shikojmë ne këtu kemi 8 kolona të thyera, plus kemi ankitraret, do të thonë, dhe ata janë të thyer kati dytë, pra bëjnë gjithsej 8 kolona të thyera, plus dhe ankitraret bëjnë, nuk e di, është i pabanushëm, pasaj mos flasim për shkallët, se shkallët janë kanë dalë gjithë nga pozicionit të tyre. Pallati hangi goditja dhe në tërmetën e parë, në 27 shtator, pari dëmtime në mure në shkallë një qikë, i bëm ato procedurat ke njësi administrative, i dërguam atje në pritje për riparimet e mundshmin, të më bëhet fjalë për tërmetën e 27 shtatorit, për riparime. Ndërkohë kapi ky dyti dhe ky ja mori frymën fare si pallat. Unë bëj thirrje shtabit e emergjencës, ta vej pallatin direkt për shëmje, nuk e di, ata janë pastaj që vendosin shëmjet ose jo, por me 8 kolonat thyra, unë se besoj pallati ka marrë dhe i qikan, duke qenë se është një zonë e banuar, ka fmi, ka njerës, ka gjithë, sepse shkojnë në përshpia, kalojnë është një e përdojnë me shumë dhe si rrugte, koha nuk pret. Koha nuk pret dhe unë pres nga shtabi me gjithë që të shprehet për këte pallat sa më shpejt. Unë çdo bëhet, do prishet, do merremetohet, do bëhet, ne nuk po e dim fare. Ky pallat është me 8 kolona të thyera, plus shkallët janë të thyera të gjitha, plus ankitraret e katit dytë. Janë të thyer mbi 4-5 ankitrarë. Erdhën grupet e ekspertëve, kanë ardhur 4 grupe ekspertësh, në fund fare erdhën dhe ekspertë huaj, të cilët ishin izraelit, dhe ata u shprehen me të ardhur direkt, ata vunë shiritin, vunë dhe kryqet e kuqe dhe me sa kuptum, se gjuhën e tyre nuk e di, po me sa kuptum, u shprehen që ky pallat do nuk bëhet, më do prishet. Do të thonë, thjesht ne i lutemi shtabit të emergjencës që të vendos për këtë pallat sa më shpejt, sa më shpejt. Kjo është emergjenca që ne kërkojmë. Sa më shpejt çdo bëhet me këtë pallat. Është në një zonë të banuar, paraqet shumë rrezikshmëri të lartë. Nuk e di, jemi në pritje, autoritetet janë ato që do vendosin.